Kryeministri Edi Rama ka marrë nën patronazh ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqajin, të cilin e ka shpërblyer me një tjetër post të rëndësishëm. Pavarësisht hetimeve të SPAK për aferën e sterilizimit, kjo nuk e ndal. Kreun e qeverisë që të shpërblej Beqajin, i cili do të zëvendësoj Romina Kuko, në kupolën drejtuese të grupit negociator për negociatat e aderimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Romina Kuko, zëvendës ministre e brendshme, nuk do të jetë më pjesë e përbërjes së grupit negociator në BE. Ajo do të zëvendësohet nga Ilir Beqaj, aktualisht drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës. Qeveria ka bërë disa ndryshime në vendim për përbërjen, rregullat e funksionimit dhe trajtimin financiar të grupit negociator dhe detyrat e krye negociatorit për zhvillimin e negociatave të aderimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian.